Autobusi i Portokallis po i afrohet stacionit të fundit dhe jam e bindur që edhe në këtë stacion të fundit do të ketë diçka për të qeshur. Prandaj ju ftoj të mos brisni nga autobusi, sepse tani në këtë stacion do të vinë polici dhe gagaçi. Ome, s'pas ka arda i dumdumje, normale që zë vjela, ka bo gjitha të punime ke shpia, akoma si kom gjithë gru. Pa do, që të bojzi, që si kom provu, gjitha gjura që kom kom kam provu. Ta që kanë gjithë vetëm t'ja plek në njënës që thot, po, do martohet të. Pastaj, ku kemi lek në policët, ne edhe dhe uniformën e rej që nga da ministria, na fusin këto kanë balet uj, breshur, shi dhe balt, luc, vetëm lek nuk na fusin këto kanë balet. Edhe thonë, pas të policia ka fajnë, policia si ka fajnë, pa në ashtu, me në ashtu, pa në malë që në ashtu, dhe në lektë, që është vjuna, po në do të gruja me, me mu pas e gruja, edhe jo me të në këshu. Jo, dhe, që, u punojnë, u rëqikoj jetën, u rëqikoj jetën, dhe le ty në arën, para ty, jo me mbam, mbam, mbam. Po ti, që ke qatë, qatë. Qam. Jo, jo, që ke qatë. Qam qakiz. Që ke qatë rafilote. Që? Po pëse më këshu si demokrat. Si dhe dan majtë shtyllës. Ej, debile, debil. Këtë si debile? Dytëm. Që? Po ta, ke kaq kosë, s'po m'gjenë, s'po m'gjenë asgjë. Ose s'ka mu fatë, s'ka mu fatë unë, ose ti s'po bëngjë. Jo, më la, ti e ke fatin. Thjesht ta ka mor njoni me qëra, më së mërzitër. Po si e kam kaq muaj që presë, në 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 që presë. Po vete ke fajnë, si du dalësh direkt në temë, bur. Si në temë? Po t'esh më konqiz me platformën e absorbimin të dashnores. Po si, më si, ha, si! Për shumbull, temun ty, baj e veten se t'ka morë flak shpia. Qa duha? Po, shakat është djek vitëm televizori. Edhe ti kështu do t'i thush asaj, do vjera do t'i thush, unë du t'martohem me ty. Aja do bëjë, ua, po pritëm një kafe një herë të njifemi me njëri tjetëri, pas taj, qopi me bëjë. Hup, e ha peshkun! Po më bëgjem, më bëgjem, më bëgjem, ti dhe një gjithë madhe që të fitoj një gjithë vogër. Po pra, të dhe një madhe që... Po vjen njona të shje. Uj, ish, ish, ish. Jo, nuk është ish dashtore ime, pa mirak. Jo, jo, ishala, ishala mesën, ishala mesën. Ishala, ishala. Kjo qeka pyte pasi, pyte pasi, di. Mirë. Mirë, si e një vëmi? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. A do ti të marrë, të marrë, të marrë? Ma qifte, do të dalë për gjahë. A do të martosh me mua? Ua? Martosh me mua? Martosh me mua? Se i lezeqëm që nga këj? A shu jam i le, si si jam une. Në, do martohin pasë? Po si mund të martohemi bashkë, neve në fillim mund të takohemi, të pim një kafe, të njemi më mirë dhe pastaj... Martohemi, s'martohemi, kjo është pun tjetër! Do më thënë, në mund të pima të ka muzime, fjallë... Ka muzime të pima të ka muzime, fjallë, e pim një i kafe? Jo, sonde nuk mundem, sepse nesër që në tetë mëngjesit kam sim, këshu që sonde jam shumë e zënë. Se, ti që ke... Qeke më mirë njësër, ashtu është më mirë njësër. Po mirë, do më marrës, do më thënë, do më japës, do më japës. Numër e telefonit, do më japës? A, numër e telefonit? Po. Mirë, ta japu numër e telefonit, po më mirë më bëjt i zile dhe registrojnë dhe pasaj mirë më i vështë. Mirë, po s'kam dhe për momentin. Ma pëti më zilën se se dhe pasat... Jo, mirë nuk ka problem, atër më thuaj ti numërin tënë të më të registroj dhe këshu merë mi vesh, bashkë. Dekot, shkruj. 0-68-68-68-68-68.
sa numëri bukur që qënë kaq. Jo, jo, 068, kaq, kaq. 068, prit, prit. Si kaq? 068, 29. U, mere e shkruve me dore, mere. Mere, për që e aftishe. Isha da së të mere të goja as gishtave, që da të shmere. Zero. Ky është, ky është numri. Po, ja tani po të bëj zile. Okej, ja ky është numri. Erdhi autobusi. Merremi vesh në telefon nga java. E me qëra fjala, unë jam Sara. Miru pafshim. Sara. Osa, osa, i mirë që ishte. Ja dole! Ura, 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 ura! Qa kemë? Duke se kam put mishë e iku ajo, po mishë së pak zhut. Kam put mishë! E put mishë? Prit se di unë i stilë si ti qlirojt gjithë muskujt. Ale këtu... Ku gjeti tani që u fejova... Ti se një da koma u fejove. Po që do pash? Do të relaksojnë në komplet gjithë muskujt. Majka e tapur... Riqit. O, se më dhik ka shume. Riqit, ja, rikë shumë. Shia. A e më mirë. Ami që do thush, e di që do thush, thuj që atë dush, këshu jam u lepurush, ha! E do me shkel më bëj, do me grusht, si ta bëj bajku si push! Ha, apo do ashtë dru, se tani u bëra me gru, me gru! Ha, që do thush? Ha, që do thush, dru do thush, ha! Kjo ishte portokallia për sot!